Me gjatë 32 vite më pas, kam përshtypje që dhe një atmosferë gëzimi si që është kjo e sotmja, ca momente reflektimi se cili nga ne do duhet i bëj. Dhe kam arritur që në i kohë kaq shkurtër, të vështirë, më duhet a them, të këtyre muajve apo vitit fundit, ky reflektim ka çuar tek, po, tek Gjeneza, cili ka qenë fakt, misioni i Partisë Demokratike atëherë kur lindi, 32 vite më parë. Partia Demokratike, mani mend, 6 muajt e parë të krijimit, më saj, në qershor të 91-shit, mori bekimin nga sekretari i shtetit Amerikan, James Baker. E ishte kjo në fakt, një nga momentet më të rëndësishme që bekoi, përuroi atë e cila është dhe duhet jetë dhe do të ngjelet Partia Demokratike e vërtet. Partia e vlerave europiane, partia e vlerave pro-amerikane, partia e vlerave antikomuniste. Çdo përpjekje për të vendosur interesa personale, të cilat deformojnë identitetin e Partisë Demokratike, duke kthyer nga të, nga një institucion i perëndimit në Shqipëri, siç ka qenë, siç kemi dashur, siç kemi luftuar për të qenë i tillë, për ta kthyer në një repart sulme kundër perëndimit, unë besoj që kjo është një moment të cilit do duhet të gjithë të ndalemi dhe të kuptojmë realisht metamorfozën fatkeqe për cilën disa Partinë Demokratike do duhet ta kthejnë.